Mirë se ardhëm këtë javë, heki bashkë me orkestrën ju kënu zemra, ju vëdjem dur, ju lumëshin kamë, që keni ardhë, që po në bani muzikë të mire. Në mërë të shikusve tonë, mirë mërë njërë gjithve, partnerin kryesor Cima Construction e kompanija madhe që ndërton në të Republikën e Kosovës, Cima Construction me nuk ka shqiptarë që nuk e nje, edhe Cimen, edhe punën e kësaj kompanije, sepse është një punë që garanton për cilësin dhe kualitetin që ka është kompani shqiptare, por punon me standard zvisran, pijen tonë zyrtare më të mirën në botë, Golden Eagle dhe Relax, më mirën në botë për neve, sepse është shqiptare, me idhin Kosova dhe nga gjdo shqitje, ndonje shumë të caktuar të mjetëve për familje që ka nevojnë në Republikën e Kosovës, Golden Eagle dhe Relax, pija 100% pa Shëqër, Arton Agrim Park, lagja tash me re në Kosovë që po ndërtohet në Arton, një lagje me 300 vila të ndryshme. Ata që dojmë jetu 400 të vitit, drejtonu tek Arton Agrim Park, sepse keni zgjedhjen ideale me përjetu dimrin dimër, pranverën, verën dhe vjeshtën, pra një vend që ta zgjot jetën nëse jeton në Arton Agrim Park. Gjigon dhjo një ndërtimeve, Arjoni Kompani e shrikthyën në Kosovë Show, i cili tash po ndërton një qytet të vetin në Prishtinë, e quajtur Prishtina Re, Arjoni Kompani, emri njohur në tërë Kosovën, me ndërtimet në Prishtinë, në Mitrovicë dhe në Vushtre. Shkojmë tek Italterm, aty afër e kemi në Prizren, i cili merret me tash kemi nevojë për nxemje, dhe na ka sjellë në Kosovë brendin e njohur italian Ferroli, ju që keni nevojë tash me nxehtë shpirtin. Italterm ja u zgjedh këtë problem.
ata që dojnë me jetu në qendër të Prishtinës, e kanë një zgjidhje, në lagjën Dardania, Rokaqej me lartë, ndoshta në Kosovë, po ndërtohet nga Arditi Group. Ju që keni interes me jetu në metropol, në qendër, Arditi Group ja u zgjidh këtë problem. Allegro 92, shtëpia gati në shit, ata që kanë nevojë me blej shtëpi tek lagja njohur VIP, Allegro 92, e keni kontaktet, e keni adresën dhe bënu pjesë e kësaj lagje tashmë me emër në Kosovë. Ju që keni nevojë për makina, Rent Runa ja u zgjidh këtë problem. Në rrugën Prishtinë, fush Kosovë, është Renta e ka Runa, një kompani që ju furnizon me makina, e merrni makinën për durim, normalisht edhe e ktheni prapë tek Rent Runa. E sonte e kam një mesafir të mirë që u zhbon lajm shumë në kohën e fundit në Shqipëri, na vjen në Kosovë, në Kosovë show. Edi. Përshëndetje. Mos u qo. Po djali i ri jep se mos më qu. Për ty kam respekt. Ti ke energji, e un kam për ty respekt. Energji ki boll. Po, ja. Na le më marr. Mos e hazë po tash sallon ty, po s'kam thënë atë. Ai sigurt. S'ki thaj. Çemë ti, un tash. Tash un i kam dy lë mesafirsh. Mesafirsh që vin me thaj të gjithë, thonë çel mas e kam thaj të gjithë, edhe kthi që vin pa thaj, prap do të më javçil. Çed. Por na sallon ty. Bravo bre. Bravo bre. Çemë djali i rritën Zvicër, pa dihova. Tek ta ton, nuk ta... Ta që janë të nga këtu ed, jo që nuk ta qelin, po ta pin, në më thonë ta morin. Djemë që kanë kulturë, pra që e bjen djali për Zvicërës, ta të hapien, apo kanë Zvicërë kësi pi ed? Po... Ka, sigurisht edhe ka pilat. Ka, vëlla. Te i pin këtu, Golden Eagle? Jo, në zakonisht i pi, veç këtë jam Kosovë i pi. Veç në Kosovë? Se e kom djene që ashtu ma... Shqipa? Bravo, gëzuar. Gëzuar. Mirë se na erdhe ed. Mirë se gjeta. E di një djallë, a ke lindë, Zvicër a ke lindë në Kosovë, në Deçan. A po në ullë mas po? Pa tjetër, qështë jo? Qështë ka kërë fupi me jastoka? Bëja i qepë edhe një argonë, regjia, se ka kërë fupi jastoka, u. Ed, a ke lindë në Kosovë, a në Zvicër? Jo, në Zvicër kom lindë. A ti e ke lindë, a? Po. Do atë rokit i stafe për që të gjumë, që për fletë shumë mirë, do më thonë ti gjumë në Shqipe, dhe e sa e ki folë qështu qështu e ka folë grand për i babet e da nëhet i rej. Dhe më thonë, ka thonë mësu e Shqipën qështu plasë une. Edhe ja pas ka rej që limit. Respekt. Jo, më rej nuk më ka rej. Jo, gati, e thash me humor kështu. Po, ka njerë, po, më ka rej, vëllam. Po, po, do farë, do farë, do farë, do farë, do farë, do farë, më ka drejtu pak, po, unë e ma shumë tri vitet e para, kur kom lindë, më kanë pru, në prind më kanë pru në Kosovë, sepse kanë punuën, nuk kanë pas vakt për mu. Të kanë këshyrë këto gjyshi, po, gjyshi, gjyshi, familja, familia, që e kom këto, më kanë këshyrë, kështu që, që ato tri vite, unë e kom su gjuën paka shumë, e kom su qëshën, qëshën gjuën këtu. Dialektin tonë. Po. Edhe se ki harru hiq, Ed. Ja, hiq, unë gjdo muj vi këto, kom arak marë në Kosovë. A, gjdo muj vjen Kosovë? Gati gjdo muj. Me ditë gjuën Shqipe kështu, mos më vazhë dhe mund është gjina. Dhe më thonë, ti fletë si me konë të jetu në Kosovë, si me rinë në Kosovë, bravo. Për këtë ato familit që janë diaspor dhe fëmijët e vetë, një farëformi i obligojnë me folë gjuën Shqipe ka të cilën. A je krenarë mas pojë që je shqiptarë? Po, normal që jam krenarë. Hmm? Po. Je krenarë. Je djallë sportiv. Po. Ti e ki profesion boksin. Po. Që sa merresh me boks, Ed? Prej që më koni vogël. Unë e krejtë sportet i kom bo, po boksim ka të rekë mas shumë ti. Qëka më puna juve? Aty dhe kom po talentin tam që e kome. Qëka më puna juve në Deçan, dhe më thonë, gjithë e dyti me boks ti Haxhia, Luani, dhe më thonë boksirat... Ne e në Dugagjini di në atë lindën për atë sanë. O ju, o keni krytë të fort, o zemër në mollë, dhe më thonë, dy sanë jenë, a? Dy atë i kena. Vish, besoj që kja punë pa zemër zbonët, pa po zemër në mollë... Ja, po zemër nuk shumë kjo. Po zemër asë më së fotë mëra, asë mendër më së qëmë inbox. A do këtë mandej dikur a i ringu i vogël, ku t'i hangës dhe boksa? A vëdin, a shkën të t'u ngushtu, të t'u rritë këndështari, të t'u bo 8 metra, si kulshedër? Po loj, të është, s'po di, unë kom hongër, dhe unë në ngrunës të kom hongër, po... Po... Qaq ngrunës të atë forës kom hongër, dheri sa më do këtë ringi i vogël. Më do këtë këndështari i vogël. Këndështari i vogël. Së rinë, më do këtë i vogël. Shka të bje nërmen, ku të hangësh nëjë boks të fort, nëjë goditje? Shka në qatë sekundet e parë? A mi zëgjë që dani këtu? Ja, i bje unë nërmen, kom ka rogë jërë babë jam shublak. Baba. Që atë e di se njëtë. A kjo ko bëkë shqiptarit, dhe më dhe, ko shublak e shqiptarit. Me këtu shublak asë ka e gare, e hanë shublak, ma shumë dhem kja unë si kja unë që dhem shënë. E, po dhe. Edhe i edhe një djali rritën në Zvicër, me një standart të lartë të jetese në Zvicër, në një mëngjes dhvu, kur që të thotë dhe më shku më futë në një emision Shqipëri me lypë nuse, me lypë dashurin publikisht para kajtë shqiptarve. Po. Ka të lindi kjo idejet. Po si eksperiencë e re, unë si nështë ta ki pa dhe ti, unë
jam kom ka xharreth edhe në Shqipni, kom kit Adhen Xharavinin çosht i Xhakovës këtë djalë që u kon aty në përputhën dyshin. Ato kom shok, po edhe kom edhe si familje, ju më ofru më të sin familje, e kështu që më kardh shansa me i, thash pse jo, një eksperiencë e re. Çka të thanë shtëpis? Familja. Çka të thanë shtëpis? Djalë jam, çka të kish qef bën? Nuk ta prishim se unë deri në çat kohë më kon djal hasret. Kështu që kur nuk ma kanë prishë... Dhe më thonë, djali hasret, ti bjen kuptimin pak edhe i përgdhelun, pak lasdran. Edhe i lasdru një shpisi i bëndër probleme po, që ka njëherë del kështu këthejet vonë, del ka njëherë pa vetë, këthejet mandej. Ja, ti, unë kur jem dollë, kom vetë anëherët. Unë jem djali sjellshëm. Je mos dilë, po hanë shuplaka petë, si kur qaj e shuplaka që i përmene. Ja, ja, mos petë, po shuplak të kallin. Bravo, Ed, edhe familjet përkraj mu shku në këtë edicion. Në qka të bëj, familjen e kom mas. Bravo, të rekona kështu që fa ndjeni ish vlo me lip kushtimi është gru para këtë dy jasë. Vëllo i ko gjafështirë. Rona? Ko gjafështirë se krejt njojnë. Po, vet mësit, vet dhonër, vet krejtë të mikri punë. Që ashtu, që aty për që aty? Jo. Po, nuk, është pak si zërë se i kje dhe kondështar tjerë që janë konkurent tu. Po, onë me gjithësi edhe ju këmë kalzu aty nësë në konkurent nuk shë. Po, aty shijav një femnes është ndryshë, nuk janë aty femnat që hinë 10 femne, dhe thonjë valla veç edhe në bedua. Se kanë shijen ndryshme. Sigurisht, preferenca ndryshme, për është ta është interesant ka përpune. Po dhe, për që ata, kështu që... Po thu që pe i djemve nuk jeni i konkurum, duhon s'ke pas konkurencë pe i djemve aty që janë. Asë në veç. A i e ka maj bugrit ja, karakter më të fort, a i ka maj mes, mja ku e ki posat për përstiti? Une nuk i një tjertë që shënë, a jënë të meqëm, a nuk janë, po une di që shëmë une. Une si njëre që shëmë, une dalona shumë për i dëve. I di, a i konë i sinqert mëna? 100%. Do më thonë skelujt kur lojës, si që përthojnë skenarët ashtë të këta. Une njëre skenarës nuk jam, une asë filma nuk bëj, une që ashtë të që shëmë konë në emision, jam edhe në njëtën reale. E tjertë edhe, sa ki mujtë me pati kështu tjertë, qështu kanë do, ka janë, a jenë konë në reala, kanë bo nëjë farë lojë nëjë farë? Valoj ta është une shpetim qërë, une aty mranda nuk im hi me këqyrë. Me izbulu tjertë. Me izbulu tjertë, une aty mranda një mhi, mu isha me gjeti gënë mirë, mos mu isha i qëmë durë të havoj, thëmë së mu në valë. Po, dalë jashtë, ko jashtë, bolë. Ose më kanë qitë jashtë, po në kësaj heri më kanë preja shtu, qështu që. Mirë, Edi, po thu që të tjertë nuk i kënë njoftë, ta është dhe më të aboni pyti kështu, a matë sinqertë ishin vojzat, a djemët, mërëna? Se vrejtë kër është i sinqertë, kër është i pasinqertë, kër ka ka pak lojnë dhe kër ka ka pak... Valoj... Nuk po di që më... Së po di, une nuk e di a kanë gënjë me një... Kur folqën nuk desha... A kanë përni me? Po, po. Nuk i njefësha. Po, ishën do filma që i kalëzëshën, po që më bo? Ka pos filma të bëthua? Për vete që kalëzëshën, një, unë jëmë kë, bëj këto, e kom këto, e tash pëdu, tash une qatë qikë për kom qef me pos, e pjo gjuna pak ma shume, që më bo? Po, jedim, në qësë se që këthyn pikën zero, para si më hymana, a kështë hy prap? Ku? Në përputhën. Po tash, jemi një situatë tjetër, je konë, e ke përjetu këtë jetë më komrana. Po. Në qovë se kështë mujtë me këthi kohën në basë. Po. A ishe hyprap? Me njëtët mendime që a kanë dohë që tash. Po. Tash, mu ma kanë bo pa drejtë. O kuon shumë e pa drejtë që më kanë gjudi ashtë. Jo, nuk ishe hy. Nuk ishe hy? Jo. Do më thonë, në këtë situatë që jemi sëdë, ty me pas di që ndodhë që kjo rukëtim, ti nuk ishe fut, mërëna? Jo. Nuk ishe fut? Jo, nuk ishe fut. Pse po thu ta kam botë pa drejtë? Pse të pa drejtë ta kam botë ty? Sepse, une, shpetim une Tiranën, e një paka shumë, po në, tash, une, gjdo mu jemë Kosovë. Po. As Kosovë nuk e një përmanë. Po, është normale. Edhe, une jam shku, une i kam 21. 21 vjeqarë? 21 vjeqarë, po. Me jetë gjo. Une, faliminderit me gjithë ty. Une kur jem shku në Tiranë, shtetë tjetër, jetë une, kjo të me thonë se une jem konë, une kom jetu vetë.
Unë e njerëzi kompoz, po nësë mundë me morë gjithë këllë me thonë, vëlla, kalzamat qëta, kalzamat qëta, mm-hmm. boma bukën, lami teshat, boma të... Unë e këtë vetë i këmë bo. Një jetë e rej për ty, dhe më thonë kjo. Po, që ashtu, një eksperiencë e rej. Po, sigurisht. Shtu që unë, që aty këmë kanë gjyët jashtë, unë jëmë dalë me Adën, mm-hmm. jëmë dalë me hongër bukë e këmë vetë, Ada, ku ka, dikon me hongër bukë se... Dizja, Allah. Se dizja. Kila shumë, jëmë dopsu ekstra. S'ka pëlqyu ushqimi në Tiranë? Jo që nuk ka pëlqyu, po nuk jëmë koni mësu. Si ke ditë venet në ashtas, ke ditë ku ushqiet mirë, ose ku ka ushqim tafert me neve, ose tafert me zvizrën, ose. Qa ashtu, unë jëmë rritë më ushqim këtu, do lo, buke pashtet, fotja... Buke pashtet, bo, isë gjë grype, në shpinë, të shku rrugës të nuk ka pak. E qa ashtu, u një shona, po kuptan, atje... Këtë ishin kun, abden, mish i këtë në regull, po era ndryshe, po që ajo më pëngon më, për shumë, okay. kjo më mësum. Okay. E kështu që dole me të, me një restorant, uh-huh. e kanë qenë disa personat që, abden, nuk kom që mi përmend, e din vetë ata, të qenë kun, që janë emision në Halehati. A ti për din kush të ka po ato? E kom dit, edhe di kush është, okay. po nuk kënë me pranu, po në e di. Okay. E, kanë qenë aty, jonë kun aty në restorant, edhe qaj person që ma ka po fotografi në ardhë vetë në tavlin, ka thonë, Eduard Rruje se po jo bën dikush në fotografi. Po ju një kotë hongër bukë, si një kotë bën në far krimi. Po, qashtu nuk e kena pas të lium me najtë bashk. A se keni pas të lium me najtë Nuk e kena pas të lium me najtë bashk, po unë nuk e kom ditë vendë për gjatë, unë e kom thirë Adën i thash, a mund është më të rëgu ku ka në restorant mirë me hongër bukë, më tha po, më tha që aty, thash, anja po kishe, po, i thash, a ki hongër bukë, po. Thoi ju. Hajde me vedi. E qka hangë të jetë që aty që atë ditë? Vëllë, ka posë, që si sanë dhe tradicionale, fli, qofte, kësi... Aha, rëmëllake, po, qofte i thojnë, po. Qasi, në kajmak, a pa kajmak, se ka shumë rëndësi. Me kajmak, me shtëvijqet e si sanë. Që aty ju kapën, do më thonë, me paparas, me fotografi. Ti pëdim ku shukon, ha? Pëdi, unë shumë mirë ku shukon. A jenë kohë aty mërëna, kandidatë për puthën? Po. Ju, a keni posë ndalume me najtë... Mes me femna edhe me moshkuj? Edhe me moshkuj, nuk s'kini i kena posë. Asë një kontakt drejt me posë? Asë një kontakt me posë, ja. Jashtë emisionit? Qashtu është. Dhe me thone, pas këtë thuj një farë regulli, a e këtë ditë këtë regull që është ashtu? E kom dit këtë regull. Edhe këtë thuj, dhe me thone, pas këtë po pak vetit, ti edhe ajo vajza? Jo, unë e di, Oda. Po mm-hmm. të ashe po drejta që ta përmena porë se janë dy personajës që aty mrenën, që e kam thuj këtë regull një 2-3 herë. Kus janë këta e... Son nuk e kam çemi për mëna, nuk kam çemi për mëna, natse se dikon e kam si shok. Aha. Po tash krejt e din çka ka ndodhur. Okej. Okay. E çata persona e kanë thyr rregullat një 2-3 herë. A e din ata të produksionit që i kanë thyr po, rregullat? E kanë ditë edhe e din. E pse u bë pro ky standardi dy thjesht me juve? Pse juve nuk bën e dikon bën për shembull? Po këtyre njerë në furë ko është gjithkush që ka çemi me çit poshtë. A, do më thonë ty të kam posë cak për shkak si e konë një fuqishë mrena? E konë pëngjes për... Jo produksioni, po ata mrena të emisionit. Po, bravo, që ta? Djet. Se njerë që djenë tavullin të drujë se po të bënë e kështë fotografie, shkën apë të vend e vetë në zërë telefonin edhe të bënë... Së përdi që më thonë. Këtë personi është halon mrena, po? Halon mrena në është që shëdi une, se nuk im ka një eki vërt. Okej, ti pa të thonë njerë odës që me sa kumë pone që e vojës ty nuk pëlqenë, sepse është ashtu, është kështu, është një vojës e të sëshia jote. A ka ndruna i sen me ndim tonë, në vazhdojnë qaj me ndim e konë? Jo, në faktikisht, une atë gabim e kumë bosë, sepse kumë posë që atë ditë i këmë posë do sa në personali, i këmë posë problem. A, kishku me nga kjesë në emision, dhe më thonë, po, i koni nga kjesë. Edhe jena hongër, pra pas kene jena hongër unë ajo, për t'i shka kena posë një farë lofi bashkë. Një farë konflikti. Po, edhe masane i zdita kom ju gjujtë që atë. Aha. Se edhe masane i mora vërë se e ko karakterin, apo kuptën? E fort. Karakterin e fort. Okay. Një femën që shtojmë na... Te nëse je burë që si në gjendë me mojtë vetën, ajo të monë, vëllo. Apo kuptan, ajo është në gjendë me të mojtë ty. A të ka mojtë në herën? Jo, me mojtë nuk më ka mojtë. Po mënejnë të kuptimin kështu, a të romë të mojtë në herën? Me bukë po. Po, të kalon bukë, pari mjafton. Po, po, që aja mjafton. Mjafton. Nësot i kështë në gjendje, me mojtë me bukë, ajo është diçka për mua shumë e madhe. Shqiptari, gjithmonë kallon bukë, ka pas derën xhir me llon bukë, domethënë nuk kanë është
kjo është në traditë shqiptarëve. Okej, ai kërkova falje mandej Odës publikisht për këto që i thej. Kërkova falje. Po, normal që kërkova. Domthonë ideal i kulturum, ideal që kërkon falje kur ban gabim. Po, normal, normal. Bravo. Shoh gabimin. A e pranoi faljen ajo? Po, e pranoi. E pranoi faljen. Okej, çka tha mandej vajza se mandej edhe ajo u penalizu, edhe ajo u largu për shkak që ti ikon unta ditë për shembull. Edhe ato kanë hik. Çfarë ndi ajo? Ajo uni Theke nëse dalim, tha dalim bërë s'ka lidhë, tha nëse gjunë ty gjunë adhone. Okej, okay, dhe më thonë... Kështu që e kena mojt... Karakteri fort. Po, e kena mojt vetë vetën bashkë, kështu që i nga dalë dëtë. A keni nëjë sen ma shumë a përveç që ty në qoftë që keni hamër me atë qikën? S'keni ku gjo kështu në raport pak matë ashtu, ose kështu? Ja, jo. Ja. Dhe që që i kam më thunë një jo dëbut, po kam qef me ma dhonë pak matë sigurët. Allo, jo, në të është s'kom pas kur gjo me të, e kom thjesht, e du si person, është thjesht. E don si person, okej. Okay. Po. A kështë mujtë më kona jo, po e nëzom, lurja jote, nusja jote, më dal ju, a keni ndjenja për njërën ditër? Ta shonë, s'po di, ti shpetim. Jo, kullo këtë në diku di une. Së më thonë, ti du është me ditë. Ndjenja është pak si herët, më thonë. Se mu më vynë pak ma shumë me njovë, dikën e me minë zemër dikush. Në tash keni ko me hongër, prapë qofë. Po, nuk është në rrugën e keqe, apo kuptonë. Se s'pe bjenë qike në Kosovë, me dhonë edhe nëjtë qebap. A dhe mi jakë sy ti. Aja të ka dhonë qofë të në tiraun, ti me dhonë qebap a këtu. Aja meriton diçka më shumë jo çababa. Së gjuk? Së tu të na pëmishit biftek? Tli? A më së përdi ishme ti më shumë të thonë. Okej. Që është të diçka njejtë? Okej, do më thonë ti një farë simpatije pe ki për qikën, po nuk pe thu publikisht. Nëse ki simpatit, thuj po, Allah më pëlqen qika se është e bukur i ka, po është bu e fort, jo, në ore qika, kështu. Jo, mu qika më pëlqen. A të pëlqen qika? Sone nuk isha në zonë me të në sërën, apo kupëtan. Më pëlqen, unë me dikon që dalë, unë nuk... Oke, okay, ju ka kërë, dollë me një farë pretext, ma shumë se sa ajo unë që e kondi, paska pos, diçka pak ma shumë se sa kjo. Po ta shune... Unë e këmë pasë që i vedhe me njohët edhe pak ma shumë, edhe ajo mu e kështu që i në dollë. I në dollë? Po. Okej, okay. Ju paralizun, ju heken të dyve. A kini kontakt? Prap? Po, kontakt jena. Ha? Po. Kartë folni, komunikoni, takoni, dilni, rrini? Po. Po tash ajo më mëndanë është në Shqipni, e unë e këtu në Kosovë. Dy orë lagë, nuk është nëjë varë. Po, po, dy orë, po. Tash nështë të vjenë, këne e ka unë e me në papa, ka që është të që. Okej, dhe më thonë, jini, që thëmë në shqiptarët, pas një t'hinë e dollën. Po, po, këtu, po, problem. Po, anëshi, okej, okay, perfekt, po më vjenë mirë. Po më vjenë mirë se e këni rujtë atë mitësin që e këni pas. Të kalon bukë, dëshë mi dhonë bukë, është bravo. Qëfar mendimi ka ajo për ty? Se kena meftu ato në emision, kena nuk kime pështu leti pa pyte dhe ato për ty. A të vim bashkë në ditë, më stani. Ha, qëka i bjen kjo vim bashkë, që jeni kështu... Po vim bashkë, ti në nëzën a fëtoni edhe bashkë një bashkë. Po pëse si fëta ju, në fëtova ty, e fëtoj edhe ato dhe bashkë edhe ndamas edhe... Do me thonë një farë diçka ma shumë se sa qoftet paska këtu. Që është po të shë ty në mes rejshtë atë që po të ledzoj. Sa mund është me mblizua? Ka një herë po, ka një herë po, ka një herë po. Po nashtë, është betim së di, nashtë. Qëfar mendimi ka për ty ajo? Se mbos komunikimit e din, ti komunikon me to. Ka respekt? Ka respekt për mu, po të është marrë shumë s'pëdi që më thonë. Okej, okay, mirë. Ju përja shtë unë, a keni kërku mu këthy ju, ose a kanë kërku ata që ju të këthejni të sëqarohni mërëna emisionën që ka ka ndodhë? Na nuk kena kërku mu këthy. Okej. Okay. Për kontra si, ata në kanë thjenjeve mu sëqaru, po në nuk shë aty, shë logik, do me thonë të liv, abden, asë një logik nuk shonë aty pëse në më shku më sharu. Mm-hmm. Ata e kam bo gabimin vetë pëse në kanë gjujt, se e din ata vërt mirë, unë e kom respekt për krejt, për ovë, se më për krejt stafën, sigurisht që kom pas raportet mirë me se cilë. Bravo. Po, që të thama kam bo patrejt, e kështu që e kanë humbë dy personazh dhe i kanë humbë që kanë qenë të fuqishëm. Kanë qenë kogja të fuqishëm. Po ndoshta pa ju kanë thirë për musaru edhe ju edhe ata, edhe ndoshta mu kësi prapë. Sepse pa pasi ta kemi ju nuk mundi mu musaru të pak të në mezreti. Unë nuk jam kukull me lujtë me mu. A, pe bjenë që ata kanë lujtë me ty në këtë rasta? Jo, jo, jo.
Po kesh kuptime. Okej. Unë nuk sot tash më thirrat a mua unë shkoj ta do të më shkon në Shqipëri ajo për mua rrugën. Rruga më kushton parë. Koha jam është parë. Është normale. Apo kupton, unë kam sa më qenë më të rëndësishëm se sa më rikthim mos çarua, po kupton. Mhm. Unë s'kam nevojë mos çarua, ose shes se ki bu gabimin ose e lën kret. Këto janë dy sande. Nëse ata të ftojnë për mos çaru pak më shumë ose më rikthy prap. A kështë e morë rrugën? Tone kom qef më konë direkt njerë, jo se të thëtë më sharu ose më këthi prapë. Aha, në që ose përnë zomë hipotetike, tojnë hajde ki më këthi, a këthejesh? Po. Këthejesh? Nëse e pranoj gabimin, nëse më kërkojnë folje. Kush do të këtë rast më të kërku folje, në këtë rast? E dina publikisht apo kështu privatisht, me tonë falë se këna gabojdi? Ska nevoj publikisht me bua. Aha. Mu privat më shku, ose me më thirë. A ishe këthy ti pa Adën? Po Adën? Po. Në qovë sa ta thojnë hajde vetëm ti ju o vajza. Po ta shneve... Duke pas parasysha aja dujt për ty. So të eshte me thonë, për deri sa nga kanë gjujt dëve bashkë, unë nuk isha këthy vëgjë vetë. Nuk isha këthy vëgjë vetë? Ja. Okej. Okay. Cila për vajza për tira të ka bo për shtypje? Për shtypje në fillim u konë Alvisa. Po ma kanë dhej mas... Edhe mas një kohë më ka tërhek, më ka stepak se... Jini i shdoshur i saj, jini edhe u tregua jo pak e lik kundra i tinë, se aja qitë kësandet, krejtë parasysh, e ka qitë poshtë, apo kuptën, qështë ku marrë veshënde, me gjuhë teme. E me kuptin temin, e ka qitë pak si poshtë, u po, ki mujt me po se kanë djenja, apo kuptën, se kur u bo pytja, a kitin djenja për të, s'ka e për komentë. Edhe kështu që ka qenë edhe aty një djallë që ka refuzu masë në një takim ku e ka lypa jo. Edhe onet njëtë në gjë e kisha bu. A ke refuzu në i vajzë për takime? Po. Pse? One... A keshe mendin një kun tjetëra? Jo, nuk shpetim, të... une zgjellje dytë nuk jem. Okej. Okay. Une zgjellja parë, ose asë mos më përmend. Shqiptarë, bra, që? Që e kryt, shqiptarë, do atë nga më të me shumë ka herë pëmërë nga mu, ku në bje mirë, bili. Ki qa? Ja, ja, s'ka shanca. A je sigurët? Me në shu, une me panë shu 5 i 6 të kujshë. Bravo. Kështu, lidhe tjera jashtë, a ke pas më herët? Alloj, po. Isë një vjeta? Po. Sa e ke pas edhe lidhe e kështu? Shema i gore. Në maturën, mirë e për në maturën. I kom pas dytë sinqerta, këtë tjerët jë konë veç të hajtë shkele shko. Shkele shko? Shkele shko. Okej. Shkele pjenë ke shkele shko, Ed? Shkele shko, shpithim të më thonë si... Pa naj ndjenë të fuqishme kështu, veç që hajtë të aprovojmë. Veç po ndjenë, ja. Të aprovojmë. Qa është të aprovojmë. Okej. E lëjmë pak emisionin, këthejmë të jetë a jote, qëfar planë është kjetë, qëka ki me bo? E dim që rrjetë për një familje që jeshtë zakonisht punon shumë në Zvicër, një familje e biznesmenësh, një familje që i ka kontribu dhe venit, dhe vazhdo me kontribu dhe venit, pra Kosovës këtë rast, ti e djallë i përgjithë në kësaj familje, qëka ki me bo? E dim që ti punon shumë herët me babin tënë, po ta shë jetë a jote ka moni kohë tjetër. A ki me vazhdu punë me babin, a ki me fokusu me në biznes tri, a ki me shku prap në boks, me haon e boks edhe me haon e kujna i boks edhe. Unë e planet mija zakonisht nuk kam qef mi të rëgu, po e vish pishkeli pak. Unë gjithmonë ku me punu me babin tam, së në babin tam e kam si shok, e kam si vlo. Bravo. E kam gjithë shka. Është, e kena një ndjenë tjetër. Një lidhje për një lidhje jashtë zakonshëm. Unë e kështu që unë kur së lëvë dhe kur s'ko me lënë. Bravo. Unë gjithë më ku me punu me të, po edhe unë biznes e kom boksin. Okej. Okay. Biznes jam më boksin. Sigurisht. Kështu që e kom lënë boksin e onash për me shku eksperiencë të rejë nëse mund me gjithë dikon mirë, nëse mund me gjithë dikon... Shkaj bjen kjo eksperiencë a rejë? Eksperiencë a rejë me lypë dikon... Jo, që kom hi... E kom lonë boksin onash, po, ju më hinë për putën... Po... Kom një eksperiencë të rejë e ke kryu? Bravo... Edhe kom pas që nëse më kishon e falka me gjithë dikon e kësha... Pumre? E kësha marë... Po... Tash që shka dalë puna ju... Tash kom qefa petë më këthy... Në atë botën të amës që më konë. Në sport? Në sport, po. Edhe të puna babit? Po, të puna babit. Kështu që më kanë ardo shansa
shumë të larta në sport. Aha. Unë çdo shans kom qef me shfrytzu. Okej. Okay. Kështu që presim diçka shumë të madhe. Edi, okej. Okay. A je djon i lasdrum, kuptimin kështu. A harxhon shumë, a del shumë. Me sa parë ka lënë ditë në Zvicër për shembull? Unë jam kon shumë i lasdrum. A shumë i lasdrum? Po, tash mund me fol edhe mirë për që qitë eksperiencë që akumë në Shqipëni këmë su shumë. Mm-hmm. So, unë ta në erë, kërë isha në shpej për ta isha mi la vetë, bukën me bo vetë, këtë canë mi bo, unë këtë i lesha mami ta ma, kuptan. Nga mamë se me ta pa hangrë bu. Po, bra, ose shkesha deli shta jashtë, ta isha bo ka gjitha porë shumë. Mm-hmm. E kështu që tash, mi ka për zoti matë pak ma shumë edhe i këmë su sanët vetë, nuk, tash e kom hekat atë demelin atë. Bravo. Që më kone, tash e më pak ma shumë vetëve, abdin, unë i pone me vetë vetën tash. Aha. I bëj sanët vetë buken, i loj të eshat vetë, e fshipe. Ti ga ndë dhe lash vetë tash. Po. E fshi edhe shpinë, e fshi. Bravo. E fshi, di mirë bile me fshi. Kështu që... Me fshis kështu mba. Ajo që merë lumi ajo, kondë ka. Apo thu që ajo që të merë ty s'ka me pos problem me fshi shpinë, se ka me orë me gjithë okullë shpinë. S'ka nevoj me përësit asi... që vinë të afshinë shpinë, hecë. Sa parë hargjën një vikend në Zvicërën? Kur gjo, unë e jashtë, unë nuk jem një tip që del shumë. Uh-huh. Unë e ma shumë kom qef me shpënzu kohën të eme me familje, uh-huh. se sot i ki njësë si kimo. E unë jem i rritu në pak më ndrysh. Bravo. Po, unë e kur dal, e të prej. Shka i bjen kja të përën, shka banë ti kur delë, shka banë për me të plu, nuk besoj që i banë najsanë se shumplokat kujtohet, ku dishtë shpija, ajo është i gacëm të dera shpija. Jo, unë ku dal me men, unë ku dal babë jam e din ku jam, me kën jam, din so dole, din so jam aty, din krejt. Bravo. Kështu që edhe mos mi kalzojnë e babë stem, a i prabë din ku jam e shka bëj se i kën njështë dhe vetë, okay. Që i kalzojnë, që më kam dhullë një qënë herë, kom përvu me ikë pas sukses. Jero pas sukses. Jero në radar. Jero në radar të babës. Blitz. Jero në blitz. Vëlla bash. Kështu që unë i të regoj këtë qëkoj këtë dalë, i të regoj. Po jo nuk banë kështu probleme. Jo. E kja lasdrim lakun e mirë që thojmë na. Do me thonë banë shërët mira. Se që adin dvogle ka pak kështu. Po. Bravo. Pse i ke thonë vetit king i aty king? Do më thonë e ke përdojë shpesht i fjallin king mërna ku i konë emision. A je, për qa ke pas fjallin? Se me kingi nuk ra sot kërkush. Po. Qështu që? Do më thonë ti, se pas asoj që ke thonë... Prince, ku më thonë, jo po, king. Po, prince, king, do më thonë janë ta, për ta i prince i bot king. Po, bravo, prince i bot king. Unë tash king jë mbu. Tash i bot king. Pe prince i mbu king. Pe prince i bot king. A je konë ti aty maj bukri, maj mes mi se ti dhe kjeron s'y ma shumë ti. Dhe përthon, pe djeme që jena të rëmëna, ti kjeron s'y ma shumë, dorën zemër. Okej. Okay. Dhe më thonë, një konë një farë targjeti edhe njerëzit ka bëjt hajt, qka po bën edi, qka po të edi, kjeron s'y, ki pos një farë aftësi e meron s'y. Edhe princë ke thonë, pse? Qka kanë tjert aty që nuk janë princë apo jetë ti princë? Se princë, është i sinqert. Princë nuk preton mi adhon fjallën ftyr. Njerës lypin më koni sinqert, dikush, po këtoj sinqert e njën vetën keq. Mazanej, e njën vetën të fëndum. Shto që unë nuk i kuptoj ata që thonë, ja pësës përbohesh një sinqert, këtë jesh i sinqert, mazanej, e njën vetën të fëndum. Shto që një princë është i sinqert, e din qka bën, e din qka dën, edhe princë po tjetër du të më dokë mirë, që shto që. Tregona kështu jetën tash jashtë ekranit, që shpo të presin jashtë që shpo të presin familja, familjarët, miqët, dashamirë që ke pasë më herët, a ka ndryshu diçka, ti, a i lasdruha la ma shumë, a ke rritë menën pak, a i alo që a i që i konë, a i edhi kur nuk i dalë në televizor kur? Ata që e din, unë i jom edhi njëjtë, që i shumë alojnë njëjtë, jom bele edhe maj urtë jom bu. Bravo, du të alo ma për toke me shku. Alo ma për toke, po... Që shpo të doke t'ja jetë? Dhe mëndej para në 2-3 mujve e kon një edin i djallin mirë që nuk të kanë njufë masa. Ta është i ku dish në rrugë, thonë qërë a edin, qërë këtë djallin televizor, qërë kështu. Unë doget mirë shpetim se dikosh këtë vjenë, zë të shumë kërkushis jam, abden. Po, shikar. Njeri shumë i thjeshtë. Qenit publik, është dikushi. Po, prapës, për mu...
Bravo që po ndihesh ashtu. Për mua prapë se prapë thjesht po them, unë jam njëri shumë i thjeshtë. Unë halo jeti një jetë, po unë ndina mirë këtë vend dikush tonë ku më thot je idol jam du shumë. Pse se i thosha edhe bashkë kom pyet dikonin pse më don ti mua më ka thon pe karakterit që ki çfarë karakteri ki. Ë që ajo më kalon për shtypë shumë të madhe se ka njerëz që vlerësohen apo kupton. Po prapë se prapë unë shkoj aty valla. Unë jam tash duhet më hap derën se jam kërkushës jam unë. Unë i njëjtë jam çaj që më kon, halo i njëjtë jam bile edhe më shefna. Më mirë më shefna se sokall zona. Edun edhe kur kena pi kafe dhe tash peshoj që ti je djali i sinqert. Don ajo vrejet, sa ajo nuk don shumë filozofi me njoft, ti je sinqert, ti je vetvetja, edhe të kon që të mundesh edhe me gabu, po jeni pasqyrë mirë. A duhet më koni rinia e jon sikur ti çështë për shembull. A jeti model për rinin ton? Ose ata që jemi të atje mrena, a janë modeli mirë, a do të më konë të rritë sigur të qështu? Gjdo njeri e ka atë sanin e veçantë vetë. One që shëmë, one kom qefë, se one mend efekt, one që shëmë që tash kom qefë më bua dhe gjallë jam. Njerë që më rastinë që ku të bëj, kom qefë më bua si one. One do të mjallon për shtypjën gjallë tam, zë jam kun i mirë, me full, kur çkon dikush te djala mi thon e çfarë baba ki pas, çu baba jo ku ka arrit, çka ka bune, çka shto kom çef nesër mas nesër, ti nuk mundesh mu lasdru me kallzu veten që je mend e madh. Atëherë më shku dikush te djali më thon ja valla baba ne ki pas mirë, kur se ki pas hiç. Unë kom çe mugun i dalli dikujna. Model për të mirë ke fjalë. Po mu mjafton veç dikush marrë më thon je i dalli jam, ajo mjafton mu. Se e di se unë jam ka inspiroj dikon. Apo kupton? Okej. Edi, a ke mëndu në herë me jetu në Kosovë, më këthy këtë për Zvicrës. E di se e ke qëtë Kosovën, se këtu jetë është e mirë. Vesh me posa të parë të Zvicrës, këtu knaqësh. Po, qashtu. Po, qashtu kisha jetu, se për ndrysh e jo. Po, dhe më thonë me vëru baba atje, ti me jetu këtu, bravo. Mu më thëjke baba, thë t'jo lem të farjet e t'ka arty, tha unë e për para, shkesha në për male, po e shadrua, në i këthej, thash valoj mërë baba jem që e pëtëm, i thash me marë dhe mu puna, që shto puna me i gëzër, me i keqët, thash edhe unë, valoj jonë malë, po edhe në dhejt hje. A din me sharrit, drum, edhe? Nëse në vjen puna, po. A din, a ke provu në herë me sharrit? E kom provu, po edhe nëse zdi, e provoj. A disa bora bjen në bjesh dhe qanit? A e konë hendim në atë naltë, nuk më nësh me dalë, dhe më thonë, mëse i shalës dhvje me prej drumo, me sharrit drumo. Mirë, Edi, ondra tua në i kalzovë, ki më këthy në boks. Përveç Odës, këthejme dhe një të emisionit, cila prej vajza kish mujt me qenë nusja jote? Kish qenë? Cila kish mujt me qenë? Përveç Odës tash, së po këthera më të Odër, po t'lo pak me pushu. Po di, aty në emision që e në emision mrena, a dhe në krejtë qëtu... Ja, ato nuk njomi në atjera, pa ato që i njomi për të pësën, ato që janë mrena aty. Cila për vajza e ka tipare që mund tjetë në unë se shpis tane? Ashtë edhe emën t'ja ku marrua. E parë okonë Ridvana, e dyta okonë cila okonë Tola, atër vjen Ada, mështë okonë Alvisa, Tash edhe me trejat, apo dhe me trejat që një një? Po me krejt hini, kështu. Valoj... Cilën e kështë zhjët i pak ma kështu? Në fillim të thash, edhe Alvisa o konë në listë temën. Okej. Për tjerat nuk jëmë dalë në takime me to. Nuk i ki po ashtu qësh? Po, nuk i konë pas njëftu, edhe me Mikelen jëmë konë në takim. Po, ma ato o konë pak ma shumë shëtëshni, se so, abdin sot i shka kështu. Okej. Te i dikon nuk unë Alvisa, po Ada është më mentalisht, është një femën që më pëlqen. Qka duhet me pas një vojzë që ti mi thonë, okej, ti banë për me kalujit e në bashkë? Qa duhet me pas një vojzë? Po që janë ato tiparet, ato dukja? Për mu pa tjetër është edhe dukja që duhet me pas një femën. Okej. Po, ma sporti, vendi parë që është për mu është respekti dhe i familjes teme. Që është ma respekton në unën edhe bobën. Bravo. Se edhe që i akcepton. Që i pranon. Që i pranon, që thotë, po mundën edhe me jetu me njeve. Se unë, mundën tjerë me thonë që ka donën e pa në unën e pa bobën nuk mëjë. Unë se që ata më kanë rritë, që ata më apukupten. Që i bjenë kjo që në qovë se ti martosh nesër, ajo vajzë duhet me pas parasysh që ti kime tu me printu. Jo, unë po thëmë se nëna baba, abdin, unë mamin e babin i kom pak ma modern, abdin, unë nëse kisha ardhë puna, unë nuk i kisha lonë prind vetë, unë e ma përpo, e së gru mund është me gjithë këtë dush.
Ki drejt. Nona e babë nuk mundesh me gjetë kërkon. Ki drejt. Kështu që unë mas mirë deri me nonën babë tëm se sa komunikuar se nuk ma respekton nonën babën tëm. Do të thonë që si djali e ti, prem, që djali shqiptar, tamam me kështu me rregulla shqip. E jo po çështë duhet më kon. Nona baba nuk ki drejt. Plotësisht ki drejt. Tash edhe gruaja jam është edhe ajo është një krije, ajo edhe ajo është fam, edhe ajo një rjo është po. Edhe ka babën on sigurisht. Nëse nuk ma pa më ndonë thon, pa më ndonë thon ajo ty pi marr edhe prindë mi. Nuk se vetë për shembull, ti me babën me nontonën, unë me babën me nontamin. Ka bota ty? Po valloj thon ta bëjmë në fare rezidencë edhe po. Ti një krej do më, ti dhirë edhe tjerë dhe krej mi gjallon që e kam e krej dhe dhirë. Po dhe lëmë. Eti, gëzuar, gëzuar, të ndoko të ka arghju. Kemi këtu, kemi këtu pa tjetër, kena më të honë në komplet me vedi, ka shkash për Zvicër. Dhe energji, mandej, me posti, me pi dherit, zbesht të sërëja tje. Mirë, Eti, që kemi thonë atyrne që janë branda halaj misionit? Aty me brand... Qëpa përësi e kemi avqu? Ose produksionit ose? Produksionit e gjithve. Mas porti aty në që janë aty mranan që janë të lypë dashuri, suksese. Ishala mundi me gjithë fatin i jetës. Respekte për produksionin. Kam që me thonë diçka tjetër. I falenderoj e dhone për atë eksperiencë që ma kanë ufru. Bravo. E diçka tjetër nuk kam qenë me thonë, veç sukseset tonë dhe atëm në anë qenë. Një pyti nuk ta kumba, a ma shumë njerëzit të kanë supportu, të kanë lo përkrahje, a ke pas edhe komente negative, edhe që shini? Dyjot. Që shpër njës për këtyne negative, kër po të vinë? Nina edhe... A i marë për bazë? Po i marë për bazë, po nina edhe ma mirë se ata që mapin komente pozitive. Pse ashtu edhi? Po që ata që folin kesh për ty, dije se edhi kushë. Dhe dhe thonë një ki mund mirë? Po, më punë mirë, une, për mu, që shë dhëmë në Zvicër teoretisht, une nuk shë diçka negativ heq. Bravo. Unë vishë pozitiv të. Këta që të përkrojnë... Vishë pozitivitet shë. Këta që të përkrojnë, që kimi thonë këtë njëtë që të kanë përkrojnë dhe sonte? Dhe më thonë të kanë supportu, të kanë që komendit mirë, të kanë thonë që ti i djeli mirë, i sinqertë, për në bërë muni mirë. Unë po thëmë dhe jarë, unë dhe njëna shumë mirë nëse unë e dikuna i bëj mirë, a është ti me kesh, a ku me ditë qka, unë e njëna mirë, kështu që i falin dërejt të unëve. Shë ki pund me vajza, po të mucin, kështu? Jo, së po merë në fort me mu, shpetim, se përsa ta hinë ose dhe. Që tu nuk e sinqerë që ta është e mundokën, që tu nuk e më tregovë sinqerisht, tregovë drejt. Ma vajzë, përdi që me thonë, tregovë drejt. Ne, më stim pëse dhe jemi, zbanë. I lojna. I di, une du më falendru që i arëson të në Kosovë Show, edhe shpesoj që kela mu po prapë, mësë më arë premtimin me arë me advojzen, shpesojmë që ti, ku të këthejesh në Zvicër, me post një karirë shumë të mirë, edhe na shqiptarët mu krenu me boksin tanë që shkrenomi me Haji Krasniqin, me shumë bokser tjerë që i ka, që kanë linë këtë venë edhe ndeshën me krenari edhe Shqipë. Po. Shpresojmë që dhe ti me la bo krenarë. Shpresojmë, po po. Une e kom një të mirë, une ku ti hiti shka une, ja, boj, ja, së më sheni më kur. Nishë, du të më të pona prapë, se ti edhe kur e banë mirë edhe ka njerë kur nuk e banë mirë, ti prapje juni edhe na du të më të poty, edhe të neve. Shumë falimin dhe, shpëtim. Edi, ishte knaci. Kuroj shumë pak. Ka një përftis. Edhe shumë sukses. Shimin i. Je djali sinqert, po ta më tash për fund, sepse je kon i njejti si në ndërvis si kur para ndërvisa. Dhe më thonë nuk i ndryshu kur gjo, je kon të aman. E i njejti. Së kam nevoj me ndryshu vëjtë. Qështu i njejti, jam qështë jam. Bravo. Qaj e jam. A me thush i kusë vetonë marketing dhe shimin i mbyllje? Që cila ka mirë dush? Qa mi thonë? Marketing, thuj edhe notën e mirë. Marketing edhe notën e mirë, gjumë Nobel. Jemi këtë fund për këtë javë sonte, në emër të stafit që e bënë këtë emision, në emër të shikuzve tonë, në emër të partnerve tonë që e mundësojnë këtë emision të jetë zë javë, unë pjithon natën e mirë, ndërsa, si zakonisht, po e mbyllë Heku bashkë me orkestrën që këta e dinë që është mbyllën mas mirë. Natën e mirë për meje, vazhdojnë me qëndru me Hekin dhe orkestrën tonë që është përshdo javë në këtë emision. Djemë, ju lumë shën durët, Hek të knovë zamra, natën e mirë për meje, vazhdojnë edhe pak. Ha ha ha!
sveti. O me frizuris, fasha mia, djem të riper me i havi. Syzes, pjotin, esmere, satush, shirkojmë në sy, e ndjegin si prush. Syzes, pjotin, esmere, satush, shikojmë në sy, e ndjegin si prush. Shedi. O me prizuris, pasha mia, djem të ripër me i habit. Syzes, pjondin, esmere, satush, shikojnë në sy, e djegin si prush. Syzes, pjondin, esmere, satush, shikojnë në sy, e djegin si prush. Esmere sa dush, shikojnë në sy, e ndjegin si prush. Syzes, pjondin, esmere sa dush, shikojnë.